duke qenë se s'ke çepti sot, po merresh me vezët, ë? Mirë, jemi rikthyer në pjesën e gatimit tashmë, do bëjmë këtë gjë fantastike që zonja Violca e përmendi pak përpara. Është një revani me shije baklavaje. Për arsye se dominon më tepër për bërësi kryesor është arra. Sigurisht do të jetë me sherbet. Unë në grafik kam dhënë recetën për një ëmbëlsirë familjare. Mirë po. Po. Që ta servirja, se mbeta duke nxjerrë kështu me tava, ka marrë shumë herët se zakonisht, sepse ëmbëlsirë i duhen gati 45 minuta që të piqet. Llogariteni ju kur kam ardhur unë. Në temperaturë shumë të ulët, e filloj duke thënë që kjo ëmbëlsirë do të piqet 170 gradë dhe asnjë pikë më tepër. Okej. Okay. Në fillim do të japi përshtypje sikur do të fryhet shumë. Mirpo, do të jetë në një masë normale. Pastaj do ulet ajo e fryrë. Okay. Po, sepse nuk ka miell fare. Ktu është i gjithë sekreti i kësaj ëmbëlsire. Kjo ëmbëlsirë ka vetëm për sa kokra vezë keni nga një biskot pa yndyr. Si ato biskotat që bëjmë ne tiramisun. Po, okay, nga si quhet? Savojard. Savojardin. Bravo. Mirë, do ta shohim pak bashk grafikën. Po. Ndërkohë që të zonja Violca pastron pak duart, sepse theu vezët, shohim grafikën bashkarisht për të njohur me recetën që po realizojmë. Pra është kjo ravani. Atëherë unë ta afrohem pak se e kam pak lart këtë. Mirë. Është një revani me shije baklavaje që po realizojmë në këtë pjesë të programit me 10 kokra vezë, 10 lug sheqer, 300 gram arra të grira, 10 biskota pa yndyrë të llojit Savojardi, besoj njëni që të gjithë, 2 lug gjelle peksimave ose bukë e thërmuar. Ndërkohë, do duhet sigurisht sherbet për këtë ëmbëlsirë dhe për sherbetin ju duhen 500 gram sheqer, 400 ml ujë, 2 lug gjelle lëng limoni, lëkur limoni dhe një pako plur pjekës, pastaj që kam përshtypjen është për pjesën e revanisë. Pra, biskotat Savojard janë këto biskotat? Janë po, janë këto. Këto janë Savojardit. Po, unë i kam këthyrë në miel, po thuaj se, dhe e logarisë, një vezë, një lukë, ashtu si që bëjmë ne tek revania ose pendespajnë, si e thonë ju, që hedhim një kokër vezë, një lukë sheqerë dhe një lukë miel. Në rastin konkret, nuk kemi mielin, po do të kemi këtë loj biskote, ose në një biskot që preferoni ju, e vendosim se fa. Tani, tek të bardat e vezëve, do të hedhim sheqerë. Pra, unë kam këtu 5 kokra vezë, tash 5 kokra, se 10 kam pas në total, po unë ëmbëlsirën e kam përgatitur. Po. E kam pjekur gjysmën e sasisë, dhe tani do të përgatis një tjetër. Okay. Që të jemi me kohën mirë, që të ta shërbetosim, këtu kam 500 gram sheqer, 600 gram sheqer, dhe 400 ml ujë. Në regull. Do të më presi Albani, një dy feta lëkur limoni të larë, po. Mirë, e kemi larë limoni, sigurisht. Po, dhe këtu një. Do dalë unë këtu? Po. Mere këtë këtej. Dalë këtej unë. Se nuk e kemi shumë këtë të gjatë. Shumë, jetën të kalujem këtej. Sa që lëkur? Një dy feta shumë lëkur. Shumë mirë, dhe një tjetër, hidhe atje, hidhe aty. Po, edhe dy lukë lëngë limoni. Ah, okej, atje. Tani, këtu tek të bardat e vezëve, sa më kapin këto dy duar, do të hedhë kry. Të hedhë edhe këto tre? Ja, kaq. Po, hidhe. Okej. Dhe filloj edhe i rrah. I rrah deri veza të bëhet marenjë, dhe kur unë të kthej fasin kështu, veza mos të më derdhet. Do të jetë një marenjë dhe thotë, unë nuk kam pirë kafe sot në mëngjes, dhe jam rëndë fare. A shu, o? Isha shumë mirë. Po, pëse ke pirë kafe në të minë? S'kishe ko. S'kishe ko. Tani, bëjmë marengën aty, unë po shtrydh limonin. Mjaft, mjaft. Ka që? Po vini tash. Vesh dy lugë, jo më shumë. Okej. Okay. Ti ta kalojmë. E. Nuk gjelle. Ka shumë bukur. Ja hedhun lëngun në limonit? Po. Tani filloj hedh këtu të
sheqerin, do ta hedh gjysmën tek veza, ku ka një lugë më tepër, dhe gjysmën tek e bardha vezës. E hedh kështu gradualisht, edhe pak. Me qëllim që sheqeri të shkri, nuk e lë për në fund, se në fund më herë, edhe kur kemi rrahur vezët, kur kemi qenë të vegjël, përcet sheqeri. Kurse kur jau hedh, kështu gradualisht, shkrihet. Okej. Okay. Tani, kjo s'na duhet më, e hoqa këtë ujë. E heqim. Pa e frirë mund. Është nuk harxon fare kohë. Koha që është navonon të kjo mbëlsira për ta serviru, është vetëm koha e pjetjes. Okej. Okay. Se shërbeti bëhet paralel. Nga momenti që shërbeti do të filloj të zjej, po, do të alëm vetëm 5-6-7 minuta, jo më tepër. Unë e kam përbuar edhe 10 edhe më është karamelizuar. Okej. Okay. Shtu që... Keni para sush të gjënë, pra përpunën e shërbeti, që shërbeti të dalë ka më i mirë, që i mundur. Ja, ne e kemi vendosur. Kishtë të bërë e kërë. Më morën e qafë të vjollë ca. Më morën e qafë, po më prish dietën ditë për ditë. Jo, a i bëreku ishte shumë qepë të njoma. Ishte kishte shumë qepë, po. Dhe qepë të njoma janë shumë janë të mira, më janë të mira, e di unë atë punë, po është edhe pjesa e brumit pastaj unë nuk hënga një copë. Kjo është problemi. Kjo ishte ajo të shfarë... Kjo është ajo të shfarë ashtë ndoshë, është masa. Okay. Pa, tani e këthujem kështu? Ja. E këthyëm të fëllë dhe për frikë se përna bje, jo. Kur dhra. A pra... E mos e bët dy herë tani se përna bje me tërmen. Tani, do të hedhim këtu, këtë verdha, do të hedhim përsëri sheqerë. Sa sheqerë? Të lugë. Pra, për një vezë, për një të verdhë... Një lugë. Një lugë. Oke. Pes lugë i bje, i kemi edhune. Dhe i rrahim. Pes lugë për të bje. Po, po. Ok. Po për vezë, pra? Po, për vezë. 5 lukë për vezë. Po shumë mirë, për që ka mua kjo receta? Shumë. Që ka shumë e veçantë. Ja, ka kjo, sa të zbarët edhe i qikë e verdha, e vezëve, dhe jemi në regullë. Shumë interesante, se nuk e pas kam hasur ndo njëherë. Jo, jam e bindur që se ke hasur. Jo, realisht, se kam para si herë, më dhënë edhe, po më qeka shumë, se realisht që gjithë shumë e veçantë, tua një revani, që cila do jetë si baklavaja, por nuk kam mjell brënda, edhe duke si gjë utopike, si një gjë sikur së shë mundur. Po, ka vitë një lukë qaj, lukë vjetës, po mirë, ka të lukërën e qaj, më të ma hedhësh këtu. E të largosh edhe tasën. Një lukë qaj. Të gjithin apo ta marrë me lukë a masë? Me lukë më mirë. Një që këto. Shumë të prishë shumë dy. Mos e të razo, tani. Okej. Okay. Se edhe si du të aloj një lukë. Mirë. Lukë hekuri? Pa, bravo, vire dhe spatë dhe në tu. Dhe tani do të marrësh marengët, ma hedhësh këto. Nga një lukë e nga një lukë. Pa, u zbarë. Pra, filloj të shkri sheqeri, dhe veza nuk rrimë në ngjyrën e vetë, po fillon dhe zbarë, dhe ta? Kive. Frita në. Pa, po. Vazhdo. E hedhëm edhe këtë. Pa. Para do t'jetë mirë që mos t'i kaloni në grirë se le qepës ose në do një me fitër këshu. Por, t'i shkytni me havan, në shtë akomatë më mirë. Me qëfar? Me havan. Që është havan i minë? Havan si të hudrat. Ah, havan i thonë mi? Havan. Ose mund të... Me shishe? Me shishe. Ose në një qese me një qekic. Ose dhe me pet, më kuaj i. Më kuaj i në madhe. Me rolon. Me rolon, he? Pa, pa, pa. A i druri që përdoret për t'hapur petët. Pa, pa. Ta e gjithin. Ok. Ja, dhe një lukë ka ngelur. Që si po më shikon, apo e marrë të gjithin, apo jo? Ha, da, da, da. O, Gjerman. Rapsh, falem derit. Gjithë lutëm.
Kjo ka filluar, shërbeti tani ka filluar pak të bulëzoj. Jo, jo, s'ka filluar të zeta ma. Ama bulëca ka filluar të ketë. Ke shërbeti ka filluar? Po, shërbeti të shërbeti. E të razojmë edhe një qik? Po. Sa të filloj të zjej mirë. O, që farë arome, që më kjo limoni. Sepse edhe shërbeti, edhe mërsira, mërsira e dhakët, shërbeti duhet jetë i nxehtë, jo i përbëlluar. Okej. Shumë bukur. Tani këto e heqim. Po. Gjalpi do na duhet më? Jo, gjalpi duhet yndyrë, kjo ka vetëm për të lyer tepsin. Siç kam lyer unë këtu tepsin, e kam bërë gati. Okej. Po. Dhe do të hedh pak peksi madhe këtë tepsia. Jo miell, me që kjo recet nuk ka miell fare. Dhe e shkundim tani këtë. Okay. E rrotullojmë tepsin. Pra, thjesht e veshim. E veshim, po, tamam. Ja. Është në rregull? Po. Tani këtu hedhim arrat. Do të hedhim një luk peksi madhe, një luk gjelle. Do të hedhim këtu dhe një, dy, tre, katër, pesë. Nga një luk për çdo vezë. Dhe të gjitha këto i trazojmë. Prap, a dhe rrahen i trazojmë? Po, pa tjetër. Okay. Plurin pjekës e kishim vendosur tek? Tek biskota. Tek biskota. Shërbeti, i dhe një sy? Po, bravo. Ta fikë? Jo, jo, lëre 5 minuta. Ok, e lëmë dhe pak, pra. Ja. Ka që ishte? Dhe u bë, u bë. Wow. Po, shumë shpejt. Ti do të shikosh kur ajo të përtiti shërbeti, dhe do të thua që nuk do bëjmë baklava. Po jo, po ne... Ajde shiko këtë këtu tani, si do t'i bëjmë. Jemi duke të razuar këtu? Po. Ha? Po. Tani, filloj me e të razojmë duke i rritur, duke i ngritur dorë në vash a vash. Po fillon ke maja. E pra ndërma, nga që ka pa duar dje unë me të, pra ndërma. Po, urdro si doli, dolën të pastra. Të pastra dolën, dhe e qënë të tani, s'ke më punë me do. Iqe, iqe. Këtë mund të shqypesh këtu dhe... Këmi. Ate, shqype, edhe dalin vejtë atë. Mosu si këtë dosi qëti. I iqe me dorë. Tani, mbaruan punë me gjitha. E marim. Shushu. E të mërshme. Po nuk... Dhe e hedhim në tepsi. Se jam një mbërsira dhe unë farë, nuk diti bëj, nuk diti gatuaj, pra ndaj. Na pas kanë betur qikarat në fund. E mirë se jep shkriftësi duke të më kanëshme nëse qëndrojnë si për. Ti pra nësysh, si shtres? Po. Edhe kur ta servirni, nëse dëshëroni, mund të lini një grusht të arash. Edhe në basi ti hidhni shërbetin, ja hidhni ato arat, po unë e kam provuar dhe ashtu dhe nuk më ka. Së ka rezultuar këmë të shumë? Ja. Oke. E vendosim tani në furë dhe kjo do të fryet sa që do ju gënjej mendjen. Do thoni, po na derdhet. Po pastaj të filloj të ullet dhe do t'jetë pothuajse në këtë nivel. Në regull. Tani, e vendosim. Do e vendosim në furë. Pa. Sa minuta do e lëmë? A, 25 minuta pa frikë. Pa frikë 25 minuta? Dhe pasaj do të kontroloni me një shkop, s'keni shkop me majën e një thike, nëse në gjitë dora, juve do të vendosni edhe për sëri edhe një 10 minuta, 5 minuta. E shikoni vetë, ju e dini se si pjekë fura juaj. Në rast të kundër, në mënyrë kategorike, fura nuk duhet hapur, a? Po, dhe në fund, dhe sa piqet, a? Jo, 15 minutat e para jo. 15 minutat e para jo. Që që mos e hapni, shikoni nga xhami, nëse është fryrë apo është bërë. Mirë, ora është 10:01 minutë, ju lutem regjia, më konfirmoni pak nëse duhet të kaloj linjën, urdhroni edhe një herë, ju lutem. Okej, faleminderit. Atëherë, do shkojmë publicitet. Po. Dhe vetëm pas pak do rikthehemi, se është edhe Riona e cila po bëhet gati për pleshin informativ. Okej. E do ju tregojmë përfundimin e kësaj recete fantastike që realizuam. Me zonjën Violca deri në këtë moment e reklama. Thank you.